Ministri Federal për Evropën, Integrimin dhe Punët e Jashtme të Austrisë, Alexander Schallenberg, në takimin e zhvilluar në Tiranë me kryebashkiakun Erjon Veliaj, ka theksuar edhe një herë mbështetjen për hapjen e negociatave të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. It's not my first time. Javën tjetër pritet që të merren vendime të rëndësishme për Shqipërinë nga Bashkimi Evropian. Prandaj, doja të isha këtu që të qartësoja se Austria për Shqipërinë është një nga avokatët për fillimin e negociatave. Ju keni mbështetjen tonë, ne do të mbajmë qëndrimin tonë stoik, por çfarëdo që të ndodhë, unë besoj se Shqipëria është në drejtimin e duhur dhe duhet ta vazhdojë këtë rrugë. Austria është një nga vendet që ka dhënë mbështetje për Shqipërinë për kapërcimin e situatës pas tërmeteve të fund shtatorit. E falenderova për ndihmën me tërmetin, ka qenë një ndihmë jashtëzakonisht bujare e Austrisë për të menaxhuar gjithë situatën e emergjencave që u zhvilluan mbas tërmetit, jo vetëm financiare, por edhe në kontribute fizike. Në fund të këtij takimi, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj dhe ministri Schallenberg në shenjë forcimit të marrëdhënieve mes dy vendeve mbolli një pemë në Parkun Europa, duke premtuar edhe të tjera bashkëpunime konkrete mes Vienës dhe Tiranës.